Nuk na detyroi mami, mbijetuara e vetëflijimit në kombinat, motra nuk u tërhoq. Për herë të parë, 5 muaj pas tragjedisë së vetëflijimit, Blerta Josifi ka treguar momentet para aktit ekstrem të saj, të motrës dhe mamasë në banesën e tyre në kombinat Tiranë. Ajo ka rrëfyer se nuk kanë treguar se Anisa kishte ndërruar jetë pasi kishin frikë se do ta fajsonin atë dhe nënën e saj. Gjithashtu Blerta tha se kanë besuar deri në moment të fundit se ajo do të rikthehej sërish tek ata. Kishin frikë se do të na fajsonin ne që nuk do ta kuptonin. Kemi besuar deri në fund që ajo mund të rikthehej sërish tek ne. Në maj vendosëm që të mos dilnim për të bler ushqime edhe pse kishim lekë, ndërsa në qershor nisëm argjërimin si një lutje që Zoti të na dëgjonte, sepse dhe Anisa kishte shumë dhimbje dhe vuajtje. Rrëfeu Blerta. Ajo ka shpjeguar se gjërat ndodhën ashtu papritur dhe se situata doli jashtë kontrollit, sidomos me motrën e saj Anisa. Nuk është e vërtetë që na tërhoqi mami drejt këtij vendimi, donim të ndiqnim në mënyrë autodidakte Zotin për pak kohë, por koha nuk po na dilte që të ktheheshim. Kalonim kohë duke lexuar Biblën dhe libra të tjerë. Unë u izolova e para, por nuk e bëra në mënyrë drastike. Anisa e bëri në mënyrë drastike, ka pyetje plot që nuk di t'i shpjegoj as vet. Gjërat ndodhën, thekson ajo.